Dy muaj më parë, redaksia pamfletit paralajmëroi atë që tashmë ka ndodhur. Ministri i Mjedisit dhe Territorit të Zimbabve, Julo Moyo, është në pranga për aferë me oligarkun e plehrave, Claudian Zotto. Kërkesa nga Prokuroria e Zimbabve për aktivitetin e Claudian Zotos dhe tri emërisht, Claudian Mërtiri, Mirel Mërtiri, Martin Mireli dhe Ilir Dedia, ka arritur në Tiranë qysh në datën 12 shtator 2019. Arta Marku e Tilda Gjonaj të Ministrisë së Drejtësisë e Prokurorisë përgjithshme nuk e kanë nisur të dhënat e kërkuara. Ndërkohë që dosja e pupacit të tre landfilleve në Tiranë, Elbasan, Fier dhe Tiranë ka shumë prova kriminale, mes tyre dhe supervjedhjen 50 milion dollar impulse telefonike në vitet 2004 me firmën Hermes të Ahmetajt, kur Claudian Zotto ishte drejtor ekonomik në Telekom, ndërsa Tigri ishte zëvendës ministër ekonomie dhe këshilltari Fatos Nanos. Lexoni të plot para lajmërim denoncimin e pamfletit datë 17 prill 2020. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.